Ministria e Mbrojtjes në Francë i quajti të martën deklaratat e bëra nga shefi i shërbimit inteligjencës së jashtme të Rusisë, dezinformata dhe të papërgjeshme, pasi ai sugjeroi se Parisi po përgatitej të dërgonte 2000 trupa në Ukrainë. Manovra orkestruar nga Sergei Narishkin, drejtori i inteligjencës së jashtme ruse, ilustron edhe një herë përdorimin sistematik të dezinformatave nga Rusia. Ta Ministria e Mbrojtjes në një deklaratë, ne e konsiderojmë këtë lloj provokimi të papërgjeshëm. Narishkin u citua nga agjencia e lajmeve TASS të thoshte se Franca po përgatitej të dërgonte rreth 2000 trupa në Ukrainë dhe se trupat franceze do të ishin një objektiv legjitim për forcat ruse, nëse ata do të shkelnin tokë ruse me shpata në duar. Marrëdhëniet mes Francës dhe Rusisë janë progresuar akoma më shumë javët e fundit, pasi Parisi ka arritur mbështetjen e tij për Ukrainën, duke përfshirë në shkrimin e një marrëveshjeje dypalëshe afatgjatë për sigurinë dhe duke premtuar se do dërgojë më shumë raketa me rreze të gjatë veprimi. Presidenti Emmanuel Macron ka mbajtur gjithashtu një qëndrim të ashpër ndaj Rusisë, duke u zotuar se Moska duhet të mposhtet. Ai nuk e ka përjashtuar mundësinë që trupat evropiane një ditë mund të duhet të shkojnë në Ukrainë, megjithëse ka bërë të qartë se Franca nuk ka ndërmend të nxjisë armiqësi kundër Rusisë. Parisi ka akuzuar Rusinë për përhapje të informacioneve të rreme, siç bën zakonisht. Në janar ajo hodhi poshtë çdo aludim sipas të cilit Parisi kishte mercenarë në Ukrainë. Një ditë pasi ligjvënësit rusë miratuan një rezolutë që dënonte mercenarët francezë atje.